Kablogramet, dosja e kompleksit Partizani në dorë të amerikanëve, si u paralajmërua afera dhe shuplaka ndaj Berishës. Afera me kompleksin Partizani rrezikon të kushtojë shumë shtrenjtë ish kryeministrit Sali Berisha, s'pa ka nisur nga themelje timet dhe shumë ish ministra janë marrë në pyetje. Bëhet fjalë për një aferë të mirëfillt pasi përmes privatizimit ka përfituar dhëndri i ish kryeministrit. Por interesant është fakti se kjo aferë është zbuluar që shumë vite më parë nga amerikanët. Pamfleti ka siguruar një kablogram të dalë nga WikiLeaks, ku flitet për shkarkimet në ushtri dhe privatizimin e pronave të ushtrisë. Në një kablogram të zëvendës ambasadores Deborah Jones të datës 8 shtator 2009, hidhen dyshime për ngritje në detyrë të Kristaq Gërvenit, që negocioi marrëveshjen e ujrave me Greqinë, dhe për ulje në detyrë të general Vladimir Qiriazit, i cili refuzoi privatizimin e kompleksit Partizani. Ky i fundit dëshmoi pak ditë më parë në SPAK. General brigade Vladimir Qiriazi u pushua nga pozicioni i shefit të logjistikës dhe u emërua si zëvendës komandant i Komandës së Forcave të Bashkuara. Asnjë emërim nuk u bë në vendin e lënë vakant nga Qiriazi. Dekurajimi i general brigade Qiriazit është qartazi një ulje në detyrë e tij. Burime të ndryshme në Ministrinë e Mbrojtjes spekuluan se kjo ulje në detyrë e Qiriazit ishte ndëshkim për një çështje pronash. Prona në fjalë është stadiumi Dinamo. Në fakt bëhet fjalë për kompleksin Partizani, e sqaruar nga vetë Qiriazi, i cili është në pronësi të ushtrisë. Burimet thonë se dikush afër kryeministrit, presidentit apo ndonjë ministri, po përpiqet të blejë këtë pronë, por Qiriazi kishte refuzuar të firmoste kalimin e stadiumit në duart e privatëve, thuhet në kablogram. Në kablogram vetë zëvendës ambasadoria Jones jep edhe një koment të sajën. Si komandanti i logjistikës, mbështetja e Qiriazit për demontimin e armëve do të humbas. Gjithsesi, më shqetësuese është mungesa e transparencës në këto emërime apo natyra e tyre ndëshkuese për çështje të mundshme për korrupsion. Fatkeqësisht është praktikë e zakonshme kjo në qeverinë shqiptare, lidhur me emërime të cilat merren në mënyrë unilaterale dhe pa konsultim, praktikë që pengon zhvillimin e një suaze profesionistësh në shërbimin civil apo në ushtri. Pra, nuk është çudi që kjo dosje të ketë ndikuar tek shpallja non grata e Berishës, dhe fakti që amerikanët kanë djeni për këtë skandal do thotë se Berisha nuk do e kaloj aq lehtë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.